Mirëmëngjes të dashur shikues. Po fillojmë me emisionin e zgjohur dhe do të fillojmë si zakonisht me pasqyrën e shtypit përditshëm. Data sot është 25 prill, ditë e njëjtë. Fillojmë me gazetën Panorama. Gazeta Panorama hapet me titullin kryesor: Parat në dorë dhe tokë, si kompensohen pronarët. 6 skemat. Nga kompensimi 100% me para në ndarjen e tokave shtetërore, zbardhen 6 skemat për ish pronarët. Zbardhet paketa e re ligjore e Agjencisë së Pronave. Shkrimi vjen në faqen 15. Kërcënime halabakësh në rrugë dhe me SMS. Agron tufa, nga 78.000 partizan, 265 kriminel. Kreu Institutit për Studimin e Krimeve të Komunizmit, pa ditë brahon, brokajnë dhe tarifën. Arsyet pse më linçojnë. Ruçi me zvendës presidentin e Parlamentit Evropian. Kemi bërë detyrat e shtëpisë, dekurajuese, por nuk u hapën negociatat. Aktorët e jashtëm do të rrisnin ndikimin në Shqipëri. Vazhdojmë me politikën. Opozita sot bllokon 5 akse nacionale. Kryesia e Partisë Socialiste nuk negociojnë për zgjedhjet. Në Universitetin Luar Rasi, pakt me komisionerin kundër diskriminimit. I penduari tregon takimin mes Murataj dhe Çalës para grabitjes në Rinas. Premiera ndalohet për moshat 9-16 vjeç, ku mbaro sjell dramën e re në teatr. Ndërsa opinionet vijnë nga profesor doktor Bardosh Gaçe, Miqësi e trazuar, një libër brillant i ambasadorit Bashkim Zeneli. Nga Romeo Gurakuqi, Diktaturë me zgjedhje, dhe nga Natasha Mulaj, Vetingu, Drejtësia dhe Europa. Këta ishin titujt e faqes parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare hapet gjithashtu me një titull njoftimi për kompensimet, ndërtimet pa leje, tapit për 1.000 familje, emrat e përfituesve në Tiranë dhe në rrethe, sipërfaqja që merr çdo familje, kalimi i pronësisë për sipërfaqe sa trefishi i ndërtimit, por jo më shumë se 500 metra katror. Qeveria u njeh pronësinë e trullit pronarëve në të gjithë vendin. Grabitja në Rinas, rrëfehet i penduari, ish policia në kërkim, dogji furgoni në Kamz. Alkond Bengasi tregon takimin me Admir Muratajn, makinën që modifikova ma dhan vëllezrit Çala. Kush është 31 vjeçarja, pjesë e grupit? Lajme të tjera. Gramos Ruçi pret zvendës presidentin e Parlamentit Evropian, Castaldo, Shqipërinë e duam të parën e klasës. 30 qershori, pra dita e zgjedhjeve, 4 orë mbledhen në kryesia në Partinë Socialiste. Në zgjedhje hym me opozitën e re. Eksperti Stefan Qirici, edukimi ekonomik çelësi i suksesit shoqërisë. Heroina nga Irani, arrestohet banda e shqiptarëve në Greqi, sekuestrohen 3 milion euro drogë. Tek Luarasi, marrëveshje kundër diskriminimit, et Hemeruka thot edukim brezave me frym tjetër. Robert Gajda, bashkëpunim efektiv. Opozita bllokon sot 5 akse rrugore në të gjithë vendin, Basha te Shqiponja. Opinionet në gazetën shqiptare vijnë nga Dominik Mojsi, Emocioni i Notre Dame, dhe nga Skënder Mingjozi, nuk ke ku shkon pa folur me armikun. Jemi me gazetën Telegraf. Titulli kryesor, koeficienti i ri për pensionet nga vitin 94 deri në vitin 2019. Specialisti Fadil Kepi, qeveria ka vendosur ndryshimin e llogaritjes pensionit për gjithë përfituesit që dalin para dhe pas prillit 2019. Trajtimi i veçantë për minatorët e nëntokës, shpërblimi për familjet e dëshmorit të dheut dhe kushtet e daljes në pension për fermerët, mësuesit, emigrantët dhe artistët. Reportazhi i Deutsche Welle. Koalicioni opozitar në Tiranë u thot jo zgjedhjeve false, pritet përshkallëzimi e protestave në të gjithë vendin. Kryebashkiaku Veldiaj, bashkia krahas rikonstruksionit konvikteve studentore do të prezantojë projektin e kampusit universitar.
Shqipëria sot në protest, opozita do të bllokojë në orën 18:30 5 akset kombëtare për 1 orë në Tiranë, Durrës, Fier, Elbasan dhe Milot. Analizë nga Elona Shehu. Rritja ekonomike duhet të jetë objektivi i Bankës së Shqipërisë, por Banka Qendrore është shkëputur nga misioni i saj dhe është kthyer thjesht në një bankë të zakonshme, ja praktika bankare në 31 vende të botës që nuk po ndiqet nga Banka e Shqipërisë. Rilindja vën në diktat gjyqësorin, forumi në Telegraf, flasin juristët Xhanari, Cakrani dhe Islami. Vetëm në diktatura gjykatet japen vendimet brenda ditës, nga që janë kuzhinat qeverisë, spastrimi administratës në prag të zgjedhjeve dhe pse kryeministria është katandisur në call center. Raporti alarm në KQZ. Opozita denoncon Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit sepse ka marrë në dorë regjistrin kombëtar të gjendjes civile dhe të gjithë bazën e të dhënave për votuesit. Opinionet dhe komentet. Akademi përkujtimore për masakrën e Tivarit në Prishtinë nga Frank Shkreli. Dhe qeveria harron Avni Rustemin, atentatorin e Esat Pash Toptanit nga Ergysa Lushi. Ikim nga Gazeta Telegraf për të ndalur te Gazeta Mapo. Titulli kryesor: Thellohet kriza. Partia Demokratike nis bllokimin e rrugëve. Soreka takon të veçlit. Partia Demokratike dhe aleatet e saj në opozitë sot do të zhvillojnë protestë në 5 zona të ndryshme të vendit, duke bllokuar të paktën për 1 orë akset kryesore rrugore. Ambasadori Soreka kërkon takim me partitë e vogla opozitare. Europa nis të lëviz, qershori po afron, palët nuk tërhiqen. Një tjetër titull i rëndësishëm: Grabitësit e rinasit në gjykat, pjesë e grupit edhe një femër. Bashkëpunëtorët, vajza e cila po kërkohet është 31 vjeçaria Edlira Bici. Ka dyshime se Bici ka djegur një nga automjetet që të krijonte kaos te policia, e cila u drejtua në krahun e kundërt të grabitësve. Albanologji, topografia dhe organizimi i fisit në Shqipërinë e Veriut, nga Franc Nopça. Post grabitja, bankat kanë një problem, Shqipëria ka para me tepri. Për korporatën e investimeve, Tabaku thot ligji e bën Ramën pronar të çdo pasurie publike. Nga sporti, Kuksi bind, por sfida me Skënderbeun vazhdon. Opinioni nga Sokol Shameti, eksperimenti i urryeshëm i Milgram. Koalicioni, Partia Socialiste braktisi Çamerin, PD-PDIU, 2 marrëveshje të shkruara. Komenti nga Klodian Tomori, kasollja që çmontoi maskaradën e shëndetësisë. Dhe pikpyetit dhe mësimet që dalin nga muri i Trumpit, nga Zamir Sulejmani. Karikatura e ministrit Bujar Kapixhi, sot i kushtohet ministrit i jashtëm në detyrë Gent Cakaj. Titulli lëmsh fjalësh. Vijoj me Gazetën Shekulli. Lihen në burg 3 arrestuarit e rinasit, në kërkim edhe një femër. Gjyqi për Renaldo Sulën, Samir Çelën, Oltian Veselin. Rrëfimi të pendurit, zbulohen Tani dhe Daja, po kërkohen në Kosovë. Nga tema e zgjedhjeve, Kokdhima, do ta presim PD-n deri më 10 maj. Kandidimin tim për Bashkinë e Tiranës e vendos Kongresi i Partisë zgjidhja më 11 maj. Përplasja e Kokdhimës në emisionin e Çanit, do ta largoj Veldiajn nga bashkia. Nard Ndoka, do t'i kërkojmë ambasadorit Soreka të inkurajojë dialogun mes partive. Sërish komentin nga Klodion Tomori, kasollja që çmontoi maskaradën e shëndetësisë. Bashkia Tiranë tenderi dyshimt 332 milion lekë për ndriçimin. Një kompani ka fituar kontratën për të rregulluar rrjetin e ndriçimit për 10 ditë. Tenderi i firmosur këtë muaj ka eliminuar 3 konkurrentët e tjerë. Nga zgjedhjet në Itali, Borana Tartari, shteti shqiptar nuk më ka ndihmuar që të promovohemi. Agim Nesho, pakti i propozuar nga Kokdhima vlerë e shtuar për procesin zgjedhor. Matura shtetërore, Rezana Vrapi, risia e testit është shtimi i pyetjeve. Vijoj me shqiptarja.com. Ekskluzive, shifrat zyrtare, protestat e PD-LSI deri tani u kanë kushtuar 640 milion lekë shqiptarëve.
Zbardhet kosto financiare për dëmet e shkaktuara nga protestat e dhunshme të opozitës jo parlamentare, nga pagat e orëve shtesë të policëve deri tek dëmtimet e ndërtesave qeveritare. Bashkia e Tiranës, 7 gjoba Partisë Demokratike në vlerë 25 milion lekë. I penduar i grapitis Rinasit si më bën ofertën Çala dhe Murataj në një drek në Kavaj. Kompensimi i pronarëve, qeveria ndryshon VKM-të e mëparshme. Zbardhet lista, korrigjohen emra pronarës dhe sipërfaqe e kompensuar për efekt legalizimesh. Rubrika Periferi nga Alba Maltezi, kur të vdes njëshi që kemi në kokë. Meditime nga Edison Ypi në faqen 16, një analizë nga Bajram Peçi me titull Ëndra e fshehur e fashistëve për t'u hakmarrë. Spiro Pali, nuk negociojmë. Partia Demokratike ka lënë në rrugë zgjedhësit. Furtunë në administratë shkarkohen 600 punonjës, Edi Rama nuk ishin të denjë. Dhe së fundi, nderim pas vdekjes, mjeshtri Kodra shpallet misionar dhe ambasador i paqes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gazeta Sot. Titulli kryesor, ndërkombëtarët gati të shkrinë PD dhe LSI. Nisin tentativat të bindin Dukën, Shehin dhe me diun të braktisin Bashën e Kryemadhin. Zbardhen negociatat. PD dhe LSI fillojnë lëvizjet për të futur në kolaps vendin. Bllokohen sot akset nacionale në 5 qarqe. Pritet kaos në trafik. Sulmoi luftën nacionale çlirimtare, terrorizohet Agron Tufa, akuzon Brahon, Brokajn, Tarifën e Dukën se duan ta eliminojnë. Zbardhet letra Enver Hoxhës për fuqitë e mëdha, ja si kërkonte në vitin 44 njohjen e qeverisë. Britania vendosi të hapë zyrë të posaçme në Tiranë. Nis puna për ndryshimin e sistemit zgjedhor, riformatohet komisioni i posaçëm parlamentar, deputetët e opozitës së re fundosin LSI. Çelet ekspozita ndërmjet artistit dhe kritikut me punimet e artistëve Andon Kuqali dhe Abbas Hado. Komentet dhe analizat vijnë nga Kristo Mërtiri, unë besoj kryeministrin, na duhen gazetar, jo në Alban e gazepqar, nga Fatos Çoçoli, njeriu më i sulmuar, dhe nga Hyq Medzane, Europa dhe qeveritë shqiptare e kanë mbyllur në burg çamërinë. Gazeta Dita ka titullin kryesor Një lepurush në Moskë. Ish ambasadori shqiptar në Rusi, Shaqir Vukaj, një episod me lepurushin në ambasadën shqiptare në Moskë në kulmin e luftës së Kosovës. Dhe një sqarim për babain tim, Beto Faslia. Rrugët që bllokohen sot në veri dhe jug, një analizë për gjendjen e PD-s dhe LSI-s, nga Skënder Mingjozi. Profesori Shqipëria se një trung me dek të thara, nga Entela Resuli. 75 vjetori i brigadës së 8 bisedë me 3 partizan, nga Safet Ramolli. Nëntëvjeçaret dhe gjimnazet publike më të mirë në Tiranë, karta e performancës. Arben Duka, unë Bejtegjiu dhe Agron Burgaxhiu, pas padis që një ballist karavidhe, fyesi dëshmorëve i ka bërë poetit, ditës dhe bashkëpunëtorëve të saj. Reagim për draftin e ministrisë për vlerësimin e aftësisë së kufizuar nga shoqatat e të verbërve. Dhe së fundi letra e pronarëve, komisioneri Han dhe mashtrimi që po bëhet me pronën. Gazeta Koha Jon, nis mosbindja civile ndaj Ramës. Sot opozita bllokon akset kryesore në Elbasan, tek rreth rrotullimi i Bredasheshit, në Durrës, në kryqëzimin e rrugës Plepa Kavaj, në kryqëzimin e Milotit, në Fier, në zonën e njohur me emrin rrotullimi i Sheqit në Tiranë, te rrotullimi Shqiponja. Jorida Tabaku, kryeministri Rama po vjedh çdo pasuri publike. Presidenti Meta, Holanda një vend i rëndësishëm për Bashkimin Evropian dhe të ardhmen europiane të Shqipërisë. Një intervistë Albana Jeminaj, të jesh avokate do të thotë përgjegjësi e madhe. Reagon vajza e Linda Ramës, Rea, pa di ndaj medjave që kanë shpifur ndaj saj.
zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian, Shqipëria e para e klasës dhe në krye të listës për negociatat. Një profil nga Esido Barkaj, misionari që rindezi lambadhen e Pashkës në Shqipëri. Dhe titulli i fundit, një tjetër intervistë me Erisa Xhixhën, zgjedhjet pa opozitën është projekti më i rrezikshëm për Shqipërinë. Gazeta Tema, titulli kryesor, si u bashkuan dy armiqt e përbetuar që ishin gati të rriheshin edhe fizikisht me njëri tjetrin, një çam dhe një grek në një derë. Vendimi i Holandës për vizat flet Knut Fleckenstein, e motivuar politikisht dhe e mbështetur nga politikanët shqiptar. Rea, bia e bashkëshortes së kryeministrit Rama, gjyq juridik e publik për Artur Xhein, unë dhe perversiteti i tij. Rrëfimi i Muhammer Kupe, presionet dhe torturat e sigurimit të shtetit për të na bërë spionë. Agron Tufa, duan të më eliminojnë fizikisht, i kam lënë me shkrim autorët. Antena brenda familjes, Jari shpërndan udhëzimet për bllokimin e rrugëve. Vendimi i zbardhur i KPK-s, Petrit Çenov shehu aksionet e djalit në 5 kompani. Opinionet vijnë nga Ilir Yzeiri, epopeja e koalicionit kombëtar, nga Skënder Mingjozi, nuk ke ku shkon pa folur me armikun, nga Pullum Kulla, zikja për një kongres partie, dhe nga Alfred Peza, që ndodh pas 30 qershorit, toka do të vazhdojë të rrotullohet. Këta ishin gjithë titujt e gazetës Tema, vijoj me gazetën Standard. Prapaskenat e ligjit, korporata investimeve, skema gjigande e grabitis, Partia Demokratike, si kryeministri do të bëhet pronar i çdo pasurie publike. Denoncimi i tabakut, Rama jep të drejtë vetes me këtë ligj të përdorë korporatën për të shpërndar pronat publike tek të njëjtët oligark apo tek personat pa identifikuar. Shifrat e Instat, varfria flet me fakte, 1/4 e të punësuarve paguhen me pagë minimale. Kush pengon votimet, dënohet. Mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste zgjat 4 orë. Partia Socialiste drejt skenarit për zgjedhje pa opozitën reale. Nis aksioni opozitar, nis mosbindja civile, sot bllokohen rrugët, protesta e opozitës në 5 qytete. Takimi presidenti Meta me arbanasit e Zarës, jeni faktori më i fortë njerëzor që i bashkon popujt tanë. Ndryshon formula, Komisioni i Reformës Zgjedhore me 10 antar, Partia Socialiste plus opozita e rreme. Kemi përfunduar edhe me gazetën Standard, vijojmë me gazetën Integrimi. Takimi me kryetarët e LSI në Rrethe. Kryemadhi, LSI e angazhuar në aksionin opozitar, lufta ndaj varfrisë prioritet kryesor. Kryetari e LSI-s, lufta kundër varfrisë është prioriteti kryesor dhe opozita është e bashkuar kundër keqqeverisjes, varfrisë dhe largimit të të rinjve nga vendi. Sot të gjithë shqiptarët në protestë te parlamenti dhe bllokim të rrugëve nacionale në orën 18 kundër këtij pushteti të inkriminuar deri në palc. Intervista me Klajda Gjoshën, zgjedhje monopartiake do të ishte një vetvrasje tjetër për Shqipërinë. Viktor Tushaj, ç'po i bën Kazanit e Tepsis o pa kryeministër? Edmond Panariti, pse vegjetojnë një kontingjent të paaftësh në laboratorët e AKU-s. Përparim Spahiu, minatorët duhet të bëhen bashkë dhe të protestojnë fort kundër Edi Ramës. Dhe titulli i fundit nga Petrit Vasili, Edi Rama, ky usta i gënjeshtrës, asnjë gram nuk e luftoi papunësinë. Gazeta Liberale, postbloku i opozitës. Për shkallëzimi i aksionit opozitar zgjeron hartën e tubimeve. Pse ndryshoi strategjia për protestat dhe efektet që mund të prodhojë bllokimi i akseve kryesore të vendit. Kryesia e Partisë Socialiste nuk negociojnë me PD-n. Socialistët vendosin të vijojnë përgatitet për zgjedhjet lokale. PD ka lënë në rrugë zgjedhësit.
Dekania Bushati, klinika ligjore e UET, një mundësi më shumë për studentët e drejtësisë. Opinioni nga Veton Surroi, emri i vërtet Sundin Feudal. Një koment nga Klementin Mile, 2 rrugët e vetme për zgjidhjen e krizës. Dhe editoriali nga Ervis Iljazaj, kriza ekonomiko-shoqërore, të gjithë kërkojnë punë në shtet. Gazeta Super Shëndeti. Tiroidet plani ushqimor, si të rrisni funksionin e tiroides, 10 ushqyesit që e kthejnë në punë. Migrena, 10 gjërat që duhet të mësoni sakt nga dhimbjet torturuese. Terapia me hormone, ja efektet anësore dhe lidhje me kancerin. Alergjia, të gjitha shkaqet e fshehura që nuk u thon mjekët. 2 kura falas për pankreasin që qetësojnë sheqerin në gjak dhe ulin varësinë për ilaçe. 4 fazat e hipertensionit, kur mbahet nën kontroll pa ilaçe. Diabetikët dhe stomaku, sëmundjeja e stomakut që prek shpesh pacientët me diabet, 5 kura në shtëpi. Ka gjithashtu lajme për produkte bimore që zgjidhin probleme të ndryshme të shëndetit, njoftim për testin e intolerancës ushqimore, që është themelor për përcaktimin e një diete të shëndetshme. Kështu kemi përfunduar edhe me gazetën Super Shëndeti dhe vijojmë me gazetën e fundit Panorama Sport. Sulm atomik i Kuksit, Bregu mban në lojë Korçarat, tifozët që në rrethimin në Kamës, Vangjeli tërbohet me Hamitin. Veriorët mundin Skënderbeu në raundin e parë, Reginaldo dhe Shkurtaj të frikshëm. Mëtej sërish nga sporti kombëtar, Luftëtari dhe Tirana pa shënjestër, Halili ndeshja më e dobët e sezonit. Opinioni nga Ylli Aga, licencimi i klubeve në funksion të strukturës së garave. Specialja, teknologjia VAR në Shqipëri në vitin 2021. Ish trajneri Bejkush Birçe, Partizan duhen blerje për Europën. Gega ka meritën kryesore, por nevojitën sulmues. Legionarët, ekspert i kupës, Cikaleshi çon turqit në finale. Nga sporti ndërkombëtar, PSG-ja dhe Interi ideojnë shkëmbimin Cavani-Icardi. Kërkesa e Ronaldos, dridhet Allegri, CR7 do Ancelotin te Juventusi. Kupa e Gjermanisë, Rashica gol, por në fund bën fest Bayerni. Në Angli, spektakël i Cityt asfalton United dhe ruan Kreun. Dhe titulli i fundit nga Kupa e Italisë, Milani katastrofë, në finale shkon Strakosha. Kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport dhe me këtë gazetë përfundon krejt pasqyra e shtypit përditshëm për ditën e sotme.